Pas homazheve, kryetari i degës organizatës së veteranëve të luftës të UÇK-së në Prizren, Selim Krasniqi, i emocionuar tha se sot ndjehemi krenar për veprën e bashkëluftëtarëve të cilët Kosovës ja falën jetën që populli ynë të gëzoj lirinë. Kjo ditë është e shënuar dhe e shenjtë, sidomos për këta dëshmorët, se në saj të këtynve, dëshmorëve që i gjindin këtu, në Lënovic dhe kudo që janë në Kosovë, se ty një edhe është pa dhe kjo pavarësi, edhe na gëzojmë sot këtë 50 orë të pavarësis. Ish komandanti ushtrisë lavdishme shlirimtare të Kosovës, një herit edhe kryetari bashkimi demokratik, Zafir Berisha, tha se vizitat e këtila në përvjetor të rëndësishëm, si kurse është dita e pavarësisë të Kosovës, tha se krenaria dhe respekti për veprën e dëshmorëve na obligon të gjithve që të punojmë denjësisht për një të ardhme më të mirë për gjithë vendet. Naturisht edhe si ish luftetar të ushtrisë qendrore të Kosovës, po sot edhe me pjetkun e përgjegjësisë politikës jemi për të nderuar ata të cilët janë më meritorit për pavarësinë e shtetit të Kosovës dhe naturisht ne sot me krenari mburremi për veprën dhe sakrificën e atyre që luftuan, e veçanërisht atyre që dhanë edhe jetën për Kosovë dhe jemi këtu për të bërë respekt dhe nderë këtyre djemve dhe vajzave cilët bën hapin më të madhë në historinë e popullit shqiptar, do më në larguan okupatorin sërb nga Kosova dhe naturisht ne kemi përgjegjësi dhe obligim që rrugtimin ton të nisur në luftat për liri të trojeve shqiptare të vazhdojmë dhe kjo është obligim jo vetëm i yni, por edhe i gjeneratave që do të vinë që njëre për gjithmonë shqiptarët jenë bashkë. Shoqatat e dalja nga lufta në përvjetorin e 5 të pavarësisë së Kosovës nuk janë përfshirë në agjendën e aktiviteteve për shënimin e kësaj dite nga qeveria e Kosovës.